Shumë aktivitete kulturo-artistike janë para parë të mbanë gjatë manifestimit tashmë tradicional të njohur si ditët e kulturës. Hapja këtij manifestimi do të bëhet sot pasdite me një ekspozit, ndërsa një agjendë ditëve të kulturës e ka prezantuar drejtoresha e kulturës Xhemine Murati Shabani, e cila ka vënë në dukje se ky manifestim do të mbahet në patronatin e kryetarit të komunës Agim Aliu. Duke folur për pjesëmarrjen, ka shtuar se interesimi i grupeve artistike ka qenë i lartë, por që janë përzgjedhur ato të cilat do t'i përmbushin më mirë pritshmëritë e publikut. Sa i përket aktiviteteve të ditëve të kulturës, do t'i fillojmë konkretisht sot, do me thënë me datën 5 qershor, ku gjitha aktivitetet janë në përkujdesin e kryetarit të komunës e Ferizaj të zotri Agim Aliut. Do me thënë si zakonisht dje që ekspozita kolektive është tashmë ekspozitë tradicionale që mbahet në komunën e Ferizaj në kuadër të ditëve të kulturës, një organizim ky i galerisë së artëve në komunën e Ferizaj dhe shoqatës së artistëve figurativ Zef Kolombi, e cila do të mbahet sot në galerinë e artëve, po ashtu në mbrëmje do të kemi një shfaqje teatrore. Shfaqja është shfaqja Kopraci nga Molieri me regji të Elmaz Zenurës, është produksioni i teatrit Adriana në Ferizaj. Po ashtu do të vazhdojmë ditën e nesërme, do me thënë ditën e ejte, me garat e recitatorve. Do me thënë garat e recitatorve po ashtu është një aktivitet artistik me shkollat fillore dhe shkollat e mesme, e organizuar nga Klubi Letruar Derada dhe Teatri Adriana. Do me thënë të gjitha shkollat e kam pasur mundësin janë njoftuar me kodë, e kam pasur mundësin të sjellin nga 4 deri në 6 nxënës, me pasaj është bërë selektimi i tyre dhe do të bëhet përzgjedhja dhe ndarja e çmimeve e caktuar nga juria profesionale. Gjithashtu do ta kemi edhe festivalin Fëmijët e Gëzuar, ky festivali i këngës për fëmijë, që këtë vit do të jetë pak më ndryshe nga vitet e kaluara, duke pasur parasysh që këtë vit do t'i kemi dy lloj interpretime, domethënë përpos interpretimit playback, interpretimit që bëhet me CD, po ashtu fëmijët do ta kenë interpretimin gjallë, interpretimin e drejtë për drejtë live që do të mbahet. Ndoshta kjo do të jetë një përvojë ndoshta më e vështirë për fëmijët, por megjithatë do të jetë një përvojë më e mirë dhe do të jetë gjithashtu një lehtësim për jurin profesionale, se dihet që interpretimi live do t'i jap mundësinë për zgjedhjen e artistëve në mënyrën më të drejtë. Për me tepër ka thënë se në kuadër të aktiviteteve janë paraqitur të zhvillohen edhe dy ngjarje me karakter të veçantë, një solo koncert dhe festivali i njohur si Fair Forest. Ora Astritit është një konkurs letrar që mbahet në kuadër të ditëve të kulturës, e mban emrin Ora Astritit në shenjderimi për poetin dëshmora Astrit Mbytyqi. Po ashtu edhe këtu kanë filluar pregaditjet, do me thonë janë veç në përfundim, ku ka qenë konkursi i parapam në kohën e duhur, dhe do të kenë mundësinë që poetët të konkurues të këti aktivitetit të përzgjidhen nga juria profesionale. Ndërkohë, do të kemi një solo koncert me 10 qershor që do të mbahet në teatr. Këtë solo koncert do të interpretojnë artistët Ferizajas, por që këta artistë veprojnë jashtë vendit, jetojnë dhe veprojnë jashtë vendit, është baritoni Xhemil Regjepi, një artistë i cili është nga Scala Milano, në operën, do me thonë, operën Scala Milano, operë kjo e njohur me renome botërore, dhe në violinë do të kemi Arta Prekadinin. Ndërsa sa i përket datës 11 qershor, është para pa që në të gjitha shkollat fillore dhe shkollat e mesme të komunës së Ferizajt të kemi orë historike, do me thonë ora e pare mësimit do tjetë orë historike që organizohet nga Drejtoria Arsimit në komunën e Ferizajt. Ndryshe në kuadër të këtij manifestimi do të shënohet edhe 12 qershori dita e qlirimit, për këtë ditë janë paraqitur edhe homazhe Akademisë Solemne si dhe një koncert i madh i muzikës. Ndërsa sa i përket datës 12 qershor, 20 vjetorit të qlirimit të Ferizajt, do të kushtojmë një rëndësime të veçantë, sepse kjo datë paraqet qlirimin përfundimtar nga okupatori sërb, dhe është një datë që shënon përfundimin e vuajtjeve dhe sakrificës së popullit shqiptar, prandaj është vendosur që t'i kushtohet një rëndësi e veçantë, duke pasur parasysh që është një vit jubile dhe është 20 vjetori, ku dihet që kjo datë e ka shënuar, domethënë një epokë të re, epokën e ndërtimit të shtetit. Prandaj ne do ta fillojmë me homazhe këtë datë, me homazhe të varrezat e dëshmorëve, kuptohet për t'i nderuar ata, për t'i nderuar dëshmorët që fal gjakut të tyre ne po i festojmë të gjitha festat dhe çdo ditë po jetojmë të lirë. Nisja do të bëhet nga sheshi para komunës për të vazhduar në ora 10 me homazhe të varrezat e dëshmorëve dhe më pastaj në orën 11 do të mbahet
si zakonisht Akademia Solemne në teatrin e qytetit Adriana, ku përpos pjesës foliore do të jetë edhe një pjesë shkurtër artistike dhe kjo datë do të përmbyllet me koncertin festiv i cili do të mbahet në palestrën e sporteve Bill Clinton, ku do t'i kemi do të performojnë shumë artistan në bashkëpunim me artistë të ndryshum nga trivat shqiptare. Manifestimi i ditë të kulturës nismën e ka që nga pastufta, fillimisht si muaj i kulturës, për të transformuar me pastaj si një manifestim i rregullt disa ditor.